Duket paksa paradoksale, por ja që ka edhe strese apo halle të bukura, siç është për shembull periudha e shtatzanisë, që edhe pse ka mjaft siklete, probleme apo shqetësime nga më të ndryshmet, prapëseprapë këto kalohen të gjitha me lehtësinë më të madhe dhe me mjaft sukses, sepse në fund të fundit finalizimi është diçka e mrekullueshme. Vjen në jetë një krijesë e re, pra një fëmijë. Dhe në këtë fazë ndodhen tashmë edhe Ferdi me Elsën tonë, të cilët si çdo gjë tjetër dhe këtë periudhë po e përjetojnë paksa çuditshëm. Për më tepër le t'i ndjekim. Ferdi Elsa! Hë, mi si jeni, mi mirë, mi? Çfarë bëni juve mirë? Ja jeni ca shtatzanë këto kohë. Ore gomar, Home. kam thënë njëherë mos fol me njerëzit kot në kot që nuk i njeh. Se Jo, do na mi- marrin mësysh, larg qoftë o Zot. Larg qoftë. Jo mi s'po them gjë. Hë, mi mirë je? Ja kemi ngelur ca shtatzanë këto kohë. Juve mirë? Se nga e marrin vesh unë nuk flas fare me. Po jo, hiç ti, ja, llapa, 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 gjithë kohës. Mos fol, po them. More ti, mos i fol po të them, ë? Se të dukem si çun kitarist unë, po. Ta thyej shkopin e xhezit për kokë, more vesh apo jo? Të erdha ty! Oh! O Fredi! Po, me? O Zoti Po, ma, ma. do na bësh të dështojmë, do na bësh. Aman o Zot, aman o Zot. Po, desh bëra skandal sot në autobus me. Ua! Po, me. Mos më thuaj që desh raje ndonjërin. Moj ti, desh ja dhash flokët në dorë, po them. Po kishte qëlluar djalë qeros. Pa. Nga ato burra i ti, po. me, pse mi s'ta merr mendja ty? Ishte një sedile bosh, edhe një të vajtur unë, një të ulur tek sedilja. Edhe më tha ai mua, zotri, më fal, po kjo sedile është e rezervuar. Pse more, çfarë u bë autobusi, i thash unë. Restorant që rezervohet sedilja? Jo, jo, tha, kjo tha është për gratë shtatzëna. E di si u bëra mi. Si u bëre, ma? Aman, si këtu më erdhi, pse more, si të dukem unë ty, i thash, ë? S'më shikon si jam? S'më shikon barkun këtu? Moj, desh bëra skandal, po them, ë? Kaq, po, s'na ka bërë, pa. Sa burrë koti që je, o Zoti ma. Burrë koti e vetmi. Po paske lënë nam, o Fredi. Po më kupton një herë mi si e femër vetmi. Oh, mere Po më kupton një herë si e shtatzan vetmi. Ua, pyrek! Ua, ma jepmi, ma jepmi se vdiqemi! Po, më ka kap një oreks i madh! Oreks i pa parë më ka kapur! Të ka kapur nepsi, ë, si gratë shtatzan. Po, pra. Gomar, shtatzan jam unë, nuk e shikon që më ka vajtur barku te kurizi? Moj ti do ma japësh se do dali brysh te syri! O Fredi! Ua! Që ka një burrë shtatzan me! Sa gomar që je! Po me! Ke qenë vllai në mujin e nëntë je? Mirë. O Fredi! Po vaj si t'ka barra, mi vaj si t'ka barra. Po lëre mos e na fëlliqe në sy të njerëzve. Ua, pse mi? Po jo Fredi se nuk bëjnë kështu. Të qo mi, më ka ikur zari fare. Pse? Se sille shumë keq me mua. Ua. Se kështu janë to femrat, mor çuna. Ha. Të lënë shtatzan dhe të flakin si limon. Si limon i shtrydhur madje. Po normal. Iku sharmi im tani. Ikën linjat e mia të trupit. Sot sa i trashi është. Kush do më marri mu? O Fredi! Ame! Po jo ty o Fredi se unë jam shtatzan. Na hoqe trurin. Aman, po kam nepsmi. O Fredi, unë kam hallin se do më prishet trupi dhe nuk e kuptoj e kam nga shtatzania apo nga ushqimet që haj tërë kohës. O, vaj si t'ka barra mi, mu më ka kapur me një oreks të paparë mi. E di ç'bëra mi, një katunari sot i mora bukën me gjizë nga dora. Kam frikë të shoh ndonjërin me ndonjë gjë në dorë se e marr nga dora. Tjetrit i mora sanduiçin. Po një burrë mi, ishte me salçiçe në dorë. Unë doja t'i kapja salçiçe. Një t'i vajtur, po nepsi këtu, ë? Një t'i vajtur, unë kap salçiçen ai, o! I thash, po si s'të vjen zor, mor, i thash, si s'të vjen zor. Po bën burri për një salçiçe, jemi dhe shtatzan, i thash. Ashtu, a? Ashtu me, E po ja. nepsi pa parë, mi, nepsi pa parë. E po të plasës nga nepsi, pra, se në më të çmende. Ama mi kam nepsi, Ja, o ma. të tëra këto këtu vetë do t'i ha. Çfarë ke blerë? Edhe byrekun. Ma jep ta ha, ma jep ta ha, kam nepsi, Naçkat, kam nepsi. edhe çokoladën. Ma jep ta ha, mi se kam nepsi, gjithë javën, ha. Edhe këto dy gongla. Ua, dy kokra, po vdes për dy kokra, mi, mi jep t'i ha. Ma jep ta ha, ma Ja, jep. edhe për lulet zorën që ti Ua, nis. ma jep ta ha, ma jep ta ha. Do ta hash zorën, a? Oho, Hajde se ta japun zorën ty. ku të fimi? Hajde përpara. E ca? Hajde i sashi. Uh. Ha, Para buke mas buke. para buke dhe mas buke do ta hash, mos ki merak. Dëgjo këtu ti. Hmm. Vër dorë mbi mua, po jo mbi fëmin ton. E s'more, Publicitet. maskara, Ua, publicitet. mos- Hajde ta ua. të qepin.